Çfarë thuhet atje për çfarë thuhet atje për pikërisht edhe për ceremonitë e këtyre trupave të pajet? Ceremonia, nuk mund të presim do një ceremoni të madhe tani për tani, për momentin fakti që ato shumë dhimbje, më duhet them kufoma, duhet ngritur, duhet vendosur diku, në fillim pa qenë ajo shokimi parë, tronditja e ditës së parë ose të dytë, ka qenë një tragedi e keqe. Ditën e parë, kufoma nuk keni kushtojnë, kufi bëjnë, sepse çdo njeri është akoma i tronditur. Ndimat vinë vonë, dashje pa dashje, sepse janë 10 qytete ngjitur njëra tjetrit. Asnjë nuk të bën dot ndim, sepse dhe komshiu jot është i tronditur nga tërmeti vet. Tani kemi me çfarë po shohim janë me çfarë dëgjojnë nga njerëzit që janë atje, janë bërë vare ata që kanë patur kartën e identitetit ose që njihen nga familjet. Normalisht janë dhënë atyre, por shumë vare të cilat nuk janë munduar të identifikohen. Identifikimi i tyre ka pasur vështirësi ose fakti të që në këto kushte nuk të lehtëson të përshtoj gjëra, janë të varosura me numra. Për njëri në këtë apartament, në këtë gjendë të shijet më mbrapa, besoj. Ku, janë varë masive? Sishta, jo me kuptim masive, të gjithë të rishtuar në varët e kam vërnë ka një dras me numër. E kuptim. Të gjithë më ka shuar masive, jo të gjithë konkret. Akoma po mundohen, një fotografi e dhim për që pash djenë në darke, nga Afrika, shpresu që asim më të përjetoj këte, më kam dhe fëmijë, kam prinder, kam familje, kam njerëz që dua, në një, janë këto qadrat, ose këto qeset e varimit kufomat, që i vendosën në një qeset të vetë, dhe në gjitur asaj, që së tonë mund të dërgoj dhe veças fotografin që e pash, është ndarë nga një rrjete sociale, dhe në gjitur është një nën dhe gruaja më shuar, plak, ka bërë një stipu në tokë, ka marrë një batanie, dhe ka fjetur, në gjitur me kufomën, sepse do ta di se ku do e varosi, sepse di i kujtë është ajo kufomën. Ja, kuptaj. Pra,